De sami sa fer po vinga larg. Delegacioni Ukraina së bashku me Nenad Çanakun, kryetarin e Institutit për Ballkanin Perëndimor, u mikpritën nga stafi akademik i Kolegjit AOB, por edhe nga studentë shumë. Njoja pavarësisë e Kosovës nga Ukraina ishte njëra nga çështjet që u diskutua ndërmjet delegacionit Ukrainas dhe studentëve të AOB-s. Ne nuk e dim se a do të ekzistojmë nesër apo a do të jemi gjallë. Siç e dini, pasqyruajtësit Ukrainas që ndruan në Kosovë për një kohë të gjatë sigurojnë stabilitet dhe paqe, por tani ne jemi ata që kemi nevojë për pasqyruajtësit. Ndërsa Nenad Çanak, ish deputeti i Kuvendit të Serbisë, ka folur për ndikimin e Rusisë në Ballkan dhe për mosgjidhjen e çështjeve të hapura mes shteteve të Ballkanit Perëndimor. Ekzista një influencë shumë e fortë e Rusis, cila pëndikon në mardhënje tona, nësë nuk e eqim qafe influencën toksike të Rusis, është thuaj se pa mundur për ne që t'i zgjidhin problemet tona lokale. Edhe zyrtarët e tjerë, Ukrainas kanë folur kryesisht për ndikimin e Rusis dhe pasojat e luftës në Ukrainë. Pasi Rusia nisi luftën në Ukrainë, gazetar, por edhe zyrtarë tjerë Ukrainas kanë ordur në Kosovë.